Pas ndarjes me Romeo Veshaj, Jonida Malishi zbulon se me kë do ta kaloj verën këtë vit. Janë pushimet e para që Jonida Malishi ka qenë e ftuar në një emision ku ka folur për jetën e saj private. Ajo tregoi se aktualisht është single dhe këto janë pushimet e para që kalon vetëm. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Mirpo Jonida theksoi se verën do ta kaloj me familjen dhe shoqërinë e saj. Pushimet më të mira janë me familjen. Unë gjithmonë kam pushuar me familjen. Pushime me vajza, padyshim pushime dyshe, pse jo? Treshe e lartë. Mundësisht të jemi gjinia femërore, mashkullore, por vetëm shoqëri. Në fakt, mund të them që këto janë pushimet e para që unë jam vetëm. Kam nevojë t'i shijoj vetëm, është shprehur Jonida. Thank you.